Gërmota dhe gërbo. Aty kam qenin e ngordurun. Mere, mere. U shomër kula ku qenit. Dhe mos e te prozu lumi se do ta shkurtojmë gjun. Dulja. Po e dhe shefedini. Në kuar qofshin zëmër pulet. Ej, që pajt? Gëmi së të me. Që pajt e? Pastromani mirë koptin, hëgja. Mare, ku i ke butet e tjerë? Se mi kënë mëruar, mo disa bute kam patur? Po nja 15, po e po njërë. E po mirë, gjeni, gjeni.